Të dashur motra dhe vlezër të Vlorës, të nderuara autoritetet Kosovës dhe Shqipërisë, të pranishëm këtu, miq dhe të ftuar. Me gëzim dhe krenari të lishme, Vlora lavdimadhe dhe heroike na fton sot për të kremtuar 110 vjetorin e shpalljes së pavarësisë Shqipërisë. Në këtë shesh dhe në këtë qytet, në 28 nëntor të vitit 1912, për herë të parë kumboi himni i pavarësimit të shtetit të ri shqiptar, të një populli që hynte në epokën e mëvetësisë dhe sovranitetit, si kurorëzim i përpjekjeve, aspiratave dhe sakrificave të panumërta shekullore. Patriot të mëdhej dhe mendjen dritur, nga gjitha viset e Shqipërisë, ullhequr nga i urti Ismail Qemali, jetësuan përpjekjet e mëdha të rilindjes kombëtare dhe i dhanë adeut vendin që i takonte në familjen e madhe të kombeve. Historia jonë kombëtare është histori luftrash e sakrificash, të pa epura për liri, është histori përpjekjesh të pafundme për dije e progres, është histori e një popullit që dashurin për tokën dhe adeun e ka mbi gjithçka. Ngritja e flamurit në Vlorë nuk qenë një akt i veçuar i një grupi adetarësh, as dhurat apo produkt i konjunkturave diplomatike, që shpesh kishin dëmtuar interesat e kombit shqiptar. Pavarësia e Shqipërisë ishte dhe mbetet vepër e madhe e kombit shqiptar, e brezave dhe patriotëve të panumërt, që me përgjegjësi historike në ditët e rrezikut të madh jetësuan vullnetin shekullor të popullit me shumë guxim dhe largpamësi. Ishte trimëria e djelmnisë kosovare dhe asaj mbar shqiptare, që me heroizmin e qëndresën e kultivuar ndër shekuj, i dolën për Zot vatanit dhe i demonstruan mbar botës shenjtërinë e lirisë, gjuhës, adeut dhe identitetit tonë kombëtar. Kurora e pavarësisë së Shqipërisë sonë të dashur është mbushur me gur të çmuar, që nga lavdia e Gjergj Kastriotit, tek lidhja shqiptare e Prizrenit, hapja e shkollës së parë shqipe në Korçë, lidhja e Pejës, Kongresi i Manastirit dhe kryengritjet e një pasnjëshme shqiptare në fillim të shekullit të 20. I kujtojmë sot të gjitha këto ngjarje të mëdha të historisë së kombit tonë, që brezat të mos harrojnë, që të kujtojnë me mirënjohje paraardhësit e tyre dhe të mbushen me krenari për adeun, flamurin dhe identitetin kombëtar. I kujtojmë për të reflektuar për atë që duhet të bëjmë si individ dhe shoqëri për përparimin dhe begatimin e mëtejshëm të adeut dhe kombit tonë, sepse ky flamur dhe kjo tokë është amaneti i të parve, është përkatësia dhe përgjegjësia e të gjithëve ne. 110 vjet pas shpalljes së pavarësisë, jemi dëshmitar të ndryshimeve të mëdha që ka ndodhur në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Ballkan, në Europë dhe në mbar botën. Kombi shqiptar ka forcuar gjithnjë e më shumë pozitat dhe rolin e tij të merituar, duke u bërë një faktor dhe aktor i besueshëm për paqen, stabilitetin dhe fqinjësinë e mirë në rajonin tonë. Shqipëria është antare e denjë e NATO-s, aleancës më të madhe politike dhe ushtarake në botë, por dhe aleancës më të madhe të vlerave, të demokracisë dhe prosperitetit. Shqipëria është partner e besuar dhe aleate e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Bashkimit Evropian, Mbretërisë së Bashkuar dhe shumë vendeve të tjera mike në botë. Nëse para 110 vjetëve diskutohej copëzimi i trove shqiptare, sot Shqipëria, si antare e përkohshme e Këshillit të Sigurimit në Organizatën e Kombeve të Bashkuar, luan një rol të rëndësishëm për ruajtjen e paqes, sigurisë dhe për promovimin e demokracisë. Ajo është e fokusuar në objektivin strategjik të integrimit në Bashkimin Evropian, si ardhmja më e mirë dhe rruga më e sigurt për Shqipërinë, për gjithë faktorin shqiptar në rajon dhe vetë rajonin. Në fillim të dhjetorit, për herë të parë, jo vetëm për vendin tonë, por për gjithë rajonin, mblidhet samiti i Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor. Kjo shënjon një ngjarje të madhe dhe është një përgjegjësi për rrugtimin e Shqipërisë dhe Europës. Është një mesazh mbështetje dhe inkurajimi për të gjithë shqiptarët, duke nxitur një herazi
një përgjegjësi të shtuar për institucionet dhe klasën politike, për vijimin e thellimin e reformave dhe avancimin e agendës europiane. Parësisht arritjeve kemi rrugë të gjatë përpara. Ajo që duhet bëjmë më së pari është ta duam Amadeun me vepra, me shërbim dhe idealizëm, ashtu si patriotët e mëdhej që nderojmë sot. Historia jon e lashtë dhe e re na vjen si amanet. Askund më mirë se sa në vlorën e flamurit në këto ditë nuk mund të marrë vlerë mesazhi për përgjegjësinë e të gjithëve dhe më së pari të klasës politike dhe institucioneve. Ne duhet të jemi bashkë për zhvillimin e vendit, për konsolidimin e shtetit ligjor, për forcimin e demokratizimin e institucioneve dhe respektimin e çdo individi dhe të drejtave që burojnë nga kushtetuta. Duhet të jemi bashkë në luftën kundër korrupsionit, pabarazisë dhe varfërsisë, bashkë për çështjet e sigurisë kombëtare dhe reformës së drejtësisë, bashkë për një shoqëri të lirë, të angazhuar dhe të arsimuar, për një Shqipëri të mundësive të barabarta, të medias së lirë, të institucioneve që i shërbejnë qytetarëve, e të rinjve që gjejnë hapësirë dhe shpresë që të ardhmen e tyre ta ndërtojnë në vendlinjen e tyre, në Shqipëri. Përgjegjësia e Shqipërisë janë edhe më të mëdha se kaq. Shqipëria ka detyrimin të mbështesë fuqizimin dhe prosperitetin e faktorit shqiptar kudo ku ata jetojnë në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, Luginën e Preshevës e diaspor në përmbushje të detyrimeve kushtetuese e kombëtare. Na bashkon jo vetëm gjuha dhe historia e përbashkët, por edhe aspirata kombëtare e integrimit evropian dhe vlerat që ne ndajmë dëshmojmë për paqen, bashkëjetesën, mirëkuptimin dhe begatin. Kemi sakrifikuar si asnjë kom tjetër në rajon, por sot Kosova është një shtet i lirë dhe i pavarur, që synon integrimin në bashkimin evropian dhe në NATO. Shqipëria mundet dhe duhet të mbështesë fuqizimin e shtetit Kosovës në çdo detyrim, të jetë zëri i saj sa herë të jetë e nevojshme, bashkulltare dhe mbështetëse e palëkundur në rrugtimin e saj euroatlantik. Të dashur motra dhe vëllezër, patriotët e mëdhej që nderojmë sot janë shembulli më i mirë i bashkimit për interesat kombëtare. Me këtë mesazh, unë dua t'i bëj apel sot vetëdijes shqiptare se Adeu dhe kombi ka nevojë për përkushtimin, përgjegjësinë, shërbimin dhe dashurinë e secilit prej nesh. Nga vlora e bukur e flamurit, uroj sot gjithë shqiptarët në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, në Luginën e Preshevës, Arbreshët dhe shqiptarët kudo në botë, gëzuar ditën e flamurit, gëzuar 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Faleminderit. Thank you.